From the center of Tirana to listeners across Albania and the world, The Morning Show with Blendi and the team, each morning from 7 till 10 on Radio Club FM 100.4. Kjo ora është tani 8:26 minuta këtu në studion e kemi dhe jam i lumtur ta mirpres edhe regjisoren Andja Xhunga. Mirëmëngjes, mirëseardha. Mirëseardha. Andja është regjisore e një komedie romantike të re që vihet në skenë sot për herë të parë në skenën e teatrit kombëtar. Premier për Tiranën. Po, premier për Tiranën, ju vini nga trupa Aleksandër Mojsiu e Durrësit. Megjithatë, në datën 10, 11, 12, 13, pra nga sonte deri të dielën dark, njerëzit mund ta shohin në skenën e teatrit kombëtar komedin romantike nga Adrian Shelley, është një amerikane që titullohet Dashuri me çdo kusht. Na tregu pak për këtë. Ç'të tërhoqi, si e zgjodhe, si shkoi gjithë ky proces? Po nis nga subjekti me dy fjalë. Subjekti ka, kemi një avokate të suksesshme, e cila shumë e zënë me punë për një periudhë shumë gjatë kohë, vendosi ta lërë shërbimin dhe të shkojë të bëjë bashkëshortit një surprizë, ta kaloj fundjavën me bashkëshortin. Po kur futet në shtëpi gjen një surprizë tjetër. Ai surpriza është mbi ty e dashur. Nuk është ashtu siç duket. Ka një surprizë tjetër, gjen një letër që bashkëshorti do ta lërë për një vajzë më të re. Domthon zbulon rrugës, pastaj faktet. Ajo vendos që të luftojë që mos ta humbë bashkëshortin dhe ka disa mënyra të çuditshme lufte, do më vendos ta marr i peng derisa ai ndroi mendjen. Pastaj ndron se ndron, s'duam ta themi. Jo, le të mos ta themi, por gjithsesi. Po të vlerësuar lufta që bën kjo femër, kjo grua për të mbrojtur familjen, martesën dhe dashurinë. Ti do të bëje të njëjtën luftë anë? Nuk e di. Tani e tani në sub ka një problem shumë të shkurtër këtu. Flitet pra për një dashuri ose një trekëndësh dashurie, dhe ajo vendos ta mbaj peng. Domethënë ajo kalon në saqet, kjo është teknikisht kriminale, po themi. Por është e justifikuar ajo dashuri. I thotë ajo që ai. I thotë ai. Je dhe avokate. Po, kam shumë që ajo e di këtë gjë. Normal. Ti do ta bëje, do ta bëje? Nuk e di, duhet të jem në rrethana të tilla, ashtu po mos jem. Po na dëgjon, po na dëgjon ai. Ashtu mos jem ndonjëherë. Po ai pse do të thonë kështu, nëse do ta jepte rasti. Ndoshta. Ja dhe më keq. Si shkojnë në Durrës? Në Durrës shkoj shumë mirë, është dhënë për festat e nëntorit, rastisi në ato fundjavë, u prit shumë mirë. Ditën e parë në fakt nuk ishte dash plotsalla sepse ishte shumë ftohtë. Ishte një shi i madh, po të shumë edhe të diel ndoshta nga jahona ditës premte. Salla u mbush plot dhe lart dhe poshtë në ashtu. Po, pra publiku që shkoi e pa të premten në Durrës, foli. Po, ishte kështu funksionon. Po. Ata që vinë shohin pastaj i çaklojnë. Sa të mëshë bëjnë në Durrës. Ja, se nuk u dof. Ja, kjo është gjë shumë e mirë kur vjen puna tek teatri. Jo, thashë themë të mira. Po, po. Ja, hapet fjalë që shfaqja është e mirë dhe pastaj mbush. Nëse domethënë ti ke gjysmë sallë, pastaj ke një sallë gjysmë. Ne testuam në Durrës letemi dhe kemi marr një feedback shumë të mirë. Që kështu. Super. Na pëlqen kjo. Tani në rolet janë Adelina Muça, është në rolin e gruas. Në rolin e gruas. Pra Adelina do të luaj un avokate. Avokate. Un kam një nuk e di, Adelina më pëlqen shumë, sidomos zëri Adelina. Adelina s'ka një çu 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 çu, kështu që mam. Kjo këtu ka zërin shumë ndryshe. Ka të plotë, ka të mbështetur, tamam zërin e një avokate. Se ama ka qenë një rol. Në rolin e Adelinës, se le të them, është totalisht ndryshe se deri tani ka bërë komedi, ka bërë role vajzash të pikërisht simpatike. Ku ka qenë? Kam përshtypjen që ka qenë tek Vanja, Sasha. Po, aty kishin një koketë të vogël aty. Prandaj, Ervin Doko është gjithashtu. Roli ky është Pengu, si thua ti. Po. Kemi Ariola Bashon, Kluana Arire. Ariola luan rolin e të tretës. Okej, Ariola pra është trekëndshi. Trekëndshi dashurisë. Dhe Enkel Burakushi. Enkel nuk dua ta them çfarë në roli ka. Po, por është roli kyç në vepër, është pikërisht roli Enkelit që bën që çifti të rikthehet në njëri tjetrin. Po më thoshe diçka për Adrian Shelley. Çfarë kanë bërë? Adrian Shelley është në fakt është skenariste dhe aktore amerikane, ka bërë shumë filma si aktore dhe si skenariste, ka bërë dhe disa filma si regjizore. Ky film është një film ose ky është një skenar filmi, drama që ne kemi vënë në skenë, një skenar filmi. Me graja aktorja. Ne kemi parë disa vite se që kur e pashka që është një film me 4-5 personazhe. Dhe unë do të vazhdoj të jetë komplet si një skenar teatri, do unë do përshtatej shumë mirë. Edhe kishte ngelur aty në mendje dhe në shtator me propozimin e drejtorit
u vullë jetë. Drejtori i Bashkim Hoxha. Bashkim Hoxha. Që tani është në punë, kam përshtypjen. Po, duhet të duke lexuar. Tani stacioni tjetër. Po dëgjoj. Sa e vështirë është? Shikon një film, të pëlqen skenari, të shkon mendja që okay, kjo është diçka që mund të bëhet. Tua përshtatet për skenën, po pastaj procesi. Ne u bazuam te linja, domethënë kryesore e filmit, por filmi siç e dini dhe vetë më shumë flet me figurë se sa me fjalë. Dhe gjithë linja, po ta merrni mish apo nuk ishte 10 faqe, 15 faqe, që mund të shkonte maksimumi gjysore faqe. Mm-hmm. Ne kemi bërë një punë intensive 2 mujore, falenderoj shumë të dy aktorët, Adelinën dhe Ervinin, sepse kemi bërë një punë të tre. Kemi unë shpjegova karakteret të dy aktorëve, shpjegova rrethanën dhe bazuar secili në eksperiencat e veta personale. Në ato që kemi dëgjuar që dëgjojmë me shoqërinë lart të poshtë, edhe filluam të punonim, më thonim këtu ka nevojë për më shumë informacion, duhet të shtojmë tekst, këtu duhet të shtojmë një monolog, këtu le ta heqim të faktin se nuk na duhet. Natyrisht, nëse filmi ka shumë linja që ne kemi mbajtur vetëm këtë linjën e dashurisë, luftës. E kuptoj. Kemi shkurtuar disa personazhe dhe kemi mbajtur pastaj në katër, po pa Ervinin dhe pa Adelinën kemi bërë një punë shumë intensive të tre. Tani kjo është një komedi në thelb, edhe ka këtë situatën, po themi që tenton groteskun ku gruaja merr burrin e saj peng që ai mos a lër për një grua tjetër. Thotë di sindromin e Stockholmit, i thotë po, ku pengu vjen dashuri me pengmarrësin. Kështu që ajo po shpreson. Dhe funksionon, funksionon. Ka kryqëzuar. Po pyetja është këtu. Në për të bëhet fjalë edhe për probleme të jetës moderne, domethënë divorci, ndarjet, tradhia bashkëshortore, gjitha këto janë edhe janë tema serioze në një farë mënyrë. Si duket ky gërshëtimi i të dyjave? Domethënë është tenton nga seriozja, sido që mund të jetë loja në skenë edhe tjerë ta kthejnë në humor. E kam zbutur atë komedi me fjalën romantike, por le të themi kjo mund të jetë një dramë, një dramë komike, nuk e di si ta. Okej, po pse jo? Një dramë komike, domethënë është në kulmin më, domethënë në dramën më të madhe që kanë dy personazhet, për shembull, është një batutë që direkt e thyen atë situatën në rënd që vjen dhe publiku qesh, ose ana sjellta. Në momentin më komik që kanë dy personazhet, thuhet një fakt që është vërtet dramatik dhe hop, fillon me një rreshtje atë publiku. Dhe kjo është ajo që un kam dashur, domethënë kam ruajtur nga fillimi në fund që jo shumë dramë dhe jo shumë komedi. Okej, okay, i balancë. Sigurisht unë nuk dua të përcjell të mbaj kështu të jap, të bëj moral, më thjesht mbaj qendrimin tim mbi këtë. Jo, përcjell një mesazh, është. E nuk, domun publiku pastaj le ta vendosë vetë. Okej, duhet shumë interesante, në të drejtën, ne un po të dëgjoj tani dhe dua ta shoh, është një nga ato gjëra që kam dëshirë ta shoh. Çfarë më bën këto kohë Adrian Shelley, shkrimtarja? Shkrimtarja nuk jeton më, shkrimtarja në vitin 2007 ose 2008 është gjetur e vrarë në vaskën e banjës së saj. Në fillim u mendua që kishte vrarë veten, por më pas u zbulua që ishte vrarë nga një nga fansat e saj. Nga fansat e saj, se arsyeja pse ta bëj pyetjen është pikërisht kjo. Ti thua, "Oh, e kam vrarë," dhe ti merr një verbë të saj dhe do ta vësh në skenë? Pa diskutim po. E kam thënë. Jo, se më shaka. Po John Lennon pëlqen? Sa të lidhja. Jo, si kjo çu fansa në Shqipëri nuk ka. Nuk ka. Ka rezultuar deri më sot. Azar dashës, ai është fort. Por që unë të uroj shumë sukses. Ne do vim ta shikojmë si staff këtu në klubin e mëqyesit. Ne jemi duke dhënë dhe bileta me Shera Fjala për të gjithë, do t'japim bileta sot, nesër, pas nesër për nesër. Sot edhe nesër. Po dhjapim për, zonë, do t'japim bileta sot dhe nesër, por edhe për të shtunën ditët dhe për të dielën në mënyrë që. Bëni një quiz, kush është personazhi i Enkil Gurakuqit, le ta gjejnë. Po ku ta gjejnë? Megjithëse po të futen atje mund të thonë, a e kuptova. Me pa kërkim. Po duhet gjejnë pastaj se si titullohet në origjinal, etj. Kështu që është dua të them diçka që shfaqja zgjat 1 orë 15 minuta, nuk është shumë e gjatë, domethënë që kështu dhe ndonjë ky ftohti që është vërdall, si përballueshëm. Po. Çfarë beleshi? Mjafton kapuçe. Dashuri me çdo kusht, miq dashur, në datën 10 sot pra, nesër, pasnesër dhe të dielën në Teatrin Kombëtar, shfaqja fillon në orën 19, regjia është nga Andja Xhunga me aktoret Adelina Muça, Ariola Basho dhe aktorët Ervin Doko dhe Enkel Gurakuqi në rolin misterios. Si nga fjallë Gjendë Shkodrani, se pa ka bërë një skenë të mrekullueshme, mos harrojmë ta përgjë. Okay, shkëlqyeshëm. Mirë, shumë sukses. Sukses, ha. Nga Aleksandër Gjuvani, nga Aleksandër Mojsiu në Durrës, tek Teatri Kombëtar këtu në Tiranë për këto 4 data, është edhe një herë dashuri me çdo kusht. Faleminderit. Faleminderit. Kthehemi pas pankrimit në mëngjes, tani pak muzikë nga Sigma dhe Rita Ora. Ora është tani 8:36 minuta.